Chris, të shohim nëse Gizmo do të vinë në park dhe të luaj me ne. Sa e çuditshme kjo. Po, mami jot nuk e lë asnjëherë hapur derën. Mami? Babi? Ha, jam këtu! Hej, çfarë po bën këtu? Gizmo! Ikë që aty, po të them! Chris, alarmi nuk është ndezur! Të thash, ikë që aty! Po tani më duket se punon! Hape derën tani! Dëgjon! Po ti blokove Chelsea në sigurisë! Ajo nuk hape do derisa të vi policia! Keni që më shikoni ashtu? Ne? Po shohim një hajdut, një kriminel, një bandit. Ki për të paguar shtrejnë të këtë. Dhe një gojen. Ju nuk më njihni, ju nuk dini asgjë për mua. Jeni familje e pasur, robot lodër, laborator modern dhe një shtëpi të shtrejnë. Ju nuk dini kur farë gjëje, se kush jam, apo se nga zhvend vi. Ha? Të kishte marë Uria? Gjoj! Mos i fol ati. Prandaj u fute pa leje në laborator? S'ka që të duhet ty. Emri im është Joy. Po yti. Joy, çfarë je duke bër? Ndoshta je i friksuar. Edhe unë jam e friksuar. Por ndoshta ky ishte vetëm një gabim, a nuk është kështu? Futje në këtë shtëpi, ndoshta ne mund ta justifikojmë. Unë nuk doja atë të ishte thjesht. A mund t'a fiki njëri atë alarmin? As njërit mos lëviz! Jam shumë e lumtur që jeni të gjithë mirë. Po, ndoshta të gjithë duhet të përpiqemi të harrojmë këtë që ndodhi. Unë jam i sigurt, do të më duhet një jetë për të harruar. Profesore, ja shkojmë brenda për deklaratën dhe raportin e dëmeve. Zoti oficer, çfarë do të ndodhë me atë djalin? Emri i tij është Jason Dunning, edhe ka qenë edhe më parë në telashe. Ndaj nëse ju do të ndisni për ta kërkuar. Chris, e dëgjove çfarë tha? Duhet i themi prindërve të tu që ai nuk është vërtet kriminal. Çfarë po thua kështu, a? Ai u fut në shtëpi, vodhi ushqimin në kuzhinë, mua më lidhi dhe kush e di se çfarë do të na kishte marr tjetër po të mos kishte ardhur ju, Chris. As qarqet e mia nuk mund ta përballojnë këtë që ndodhi. Chris, e kam seriozisht. Se çka diçka ai djal, unë besoj se nëse i japim një shans, ai mund të ndryshojë. Ai është një hajdut, Joy, edhe e meriton çfarëdo që t'i ndodh. Super libri! Oh, mos, Chris, të lutem, do ta pastroj vetë të gjithë laboratorin, por të lutem më lër të rri këtu pse herë. Po ju qoj të shikoni e të jeni dëshmitar të transformimit të mrekullueshëm të njeriut më të rrezikshëm. Mirë pra, kam parë mjaftueshëm, e ja të kthehemi. Gizi, bëj një skanim të dhënash dhe zbulo se ku gjendemi këtë herë. Si pas buluesve të mitëve ndodhjes, nuk jemi më në Kansas,
Më duket se kemi zbarkuar në qytetin e vjetër të Jeruzalemit. Dhe jemi në vitin... Në regull pra, unë them se kjo duhet të marrë fund pa tjetër. Kapini, ku anë ndej, do të vjetë asaj rrugicës. Në citoni, më ndiqni mua. Ty të tjerë shkua në perandim. Kush është ai që po na ndjek? Sauli i Tarsit. Liz, shiu afër atyre qypave. Dua që ata ndjekësit e Jezusit t'i kapni dhe t'i burgosni sot. Kërkoni në çdo shtëpi po që nevoja. Hia! Sa bukur, rrezik, aventurë edhe këpucë të reja. Kthej. Unë jam Kalebi, nuk keni përse të shqetësojni më. Këtu me ne është Anania. Hidhë një sy jashtë. E përse po fshiheni të gjithë nga ky Sauli? Ne jemi ndjekës të mësimeve të Jezusit të Nazaretit, dhe për këtë arsye drejtuesit të tempullit ton mendojnë se kemi braktisur Zotin. Nuk është kështu. Por nuk ka njeri më të pamëshirëshëm që do të shuaj dritën tonë, se Sauli i Tarsit. Son të shpëtuam për një fije që nuk na kapi. Sauli ishte i pranishëm kur tur ma vrau Stefanin. Kush është Stefani? Stefani ishte një njeri shumë i veçantë. Ai e donte Perëndin me gjithë zemër, dhe ishte shumë i gëzuar për mesazhin e shpëtimit që solli Jezusi. Stefani shpalli se Jezusi ishte ai që Perëndia kishte premtuar, frijimi i përzosur. Shumë më e mirë se delet dhe demat që përdorin njerëzit tanë në shërbeset e tyre. Por çdo shenjë dashurie, vetëm sa i zemëronte më shumë akuzuesit e tij. Stefani ishte i mbushur me frymën e shenjtë. Ai i fali armiqtë e tij, edhe ndërkohë që ata e godisnin me gur. Shikoni, ja qiellet janë hapur dhe Jezusi po qëndron në të djathtë të Perëndisë. O, Zot, fali ata për këtë që po bëjnë. E Sauli ishte atje, duke i nxitur ata ta qëllonin me gur Stefanin. Shumë shpejt, ai u përpoqë të ndalon të çdo ndjekës të Jezusit. Shkon të shtëpi më shtëpi, duke arrestuar njerëzit. I fuste të gjithë në burg, ma di edhe gratë që besonin të Jezusi. Anania! Rojet, Sauli mund tjetë me ta. Shkoni të gjithë në shtëpin time në Damask. Atje do t'jeni të sigurt. Chris! Fshiuni! Kjo është një nga strofullat e tyre. Nikur, vazhdoni kërkoni, nuk duhet jenë largë. Unë besoj që ata po përpiqen t'ja mbathin, po largohen nga Judea përmes Samaris dhe Galiles, për të mbritur në Siri. Atje ndodhet një bastion i dishepujve të Jezusit që jetojnë pikërisht në Damask.
Më duhet një letër nga ju vetë, o kryeprift, drejtuar udhëheqësve të sinagogave në Damask, ku të kërkoni mbështetjen e tyre që unë të mund t'i jap fund një herë për gjithmonë këtij infeksioni. Këta ndjekësit e Jezusit janë duke shkelur ligjin e Mojsiut. Ti do ta marrësh letrën. Dhe me të do ta pastroj Damaskun brenda kësaj jave. Shpresoj shumë që Krisi dhe Anania të jenë mirë. Kam vëzhguar skanerit e mi gjatë gjurmimit të kristaleve të përpunuara të fosforit në një rreze për 100 miljesh. Ndoshta nuk kam qenë në ditën që ke shpjeguar kristalet e fosforit. Çfarë lidhje ka kjo me gjetjen e Krisit? Ora e tij përmban kristale të përpunuara fosfori, të cilat nuk mund të gjenden këtu, për më tepër në këtë kohë. Wow! Pra, duke gjurmuar kristalet e orës, ti mund të gjesh Krisin. Duket sikur Krisi dhe ora e tij kanë mbërritur në Damask. Anania mund t'i këtë rënë përmes shkretëtirës me kuaj. Karrocieri po shkon në Nazaret, por ne duhet të vazhdojmë në veri edhe për pak ditë. Ose mund të hipim në ndonjë karrocë tjetër. Është Sauli! Ti, Zot! Unë jam Jezusi, të cilin ti e përndjek. Përqohu edhe rinë në këmbë, sepse prandaj ti jam shfaqur, që të të vësh shërbyes dhe dëshmues për gjërat që ke parë dhe për ato për të cilat unë do të shfaqem. Unë do të çliroj nga njerëzit e tu, sikundër edhe nga jo hebrejnët, tek të cilët po të dërgoj tani, që të qelësh sytë atyre, dhe t'i kthesh nga errësira në dritë dhe nga pushteti i Satanit te Perëndia, që të marrin me anë të besimit në mua faljen e mëkateve dhe një trashëgimni midis të shenjtëruarve. Saul, a je mirë? Unë nuk po shoh. Jam verbuar. Më çoni në Damask. Jezusi më foli dhe unë do t'i bindem. Ai më urdhëroi t'i flas popullit tim dhe t'i bëj të njohur audhët e tij. Duhet ta ketë përplasur fort kokën. Çojeni ju në Damask siç po urdhëron. Unë duhet të kthehem në Jeruzalem. Kryepriftit nuk do t'i vi as pak mirë. Anania do të mrekullohet kur ta marr vesh këtë gjë. Anania, jam shumë i shqetësuar për Kalebin edhe shokët e mi. Kanë kaluar 3 ditë tashmë. Ki besim, Kris. Perëndia kujdeset për ne. Dhe ai nuk do dremis ndërsa udhëtojnë për këtu. Adonai, Eloheinu, Melekha... Anania... Ja ku jam, Zot? Qohu, edhe shko në rrugën e quajtur e drejt.
dhe kërkon në shtëpinë e Judës një njeri nga Tarsi me emrin Saul. Ai po lutet dhe të ka parë ty në një vegim duke hyrë dhe duke i vënë duart për t'ia kthyer dritën e syve. O Zot, unë e di se sa të këqija u ka bërë ky njeri shëntorëve të tu në Jeruzalem. Shko, unë e kam zgjedhur që ai t'ia bëj të njohur emrin tim botës. Sipas skanerave të mi, Krisi duhet të jetë rreth Joy, Gizmo. Oh, Chris! Chris! Ja dollet, e nga ishit deri tani? Chris, nuk do t'a besosh çfarë ka ndodhur. Ne pam Saulin. U ndeshët me Saulin? Dhe është këtu në Damask. Anania! Chris, ai njeri ka ndryshuar. Anania, Saulin na ka ndjekur. E di, do shkoj t'a takoj tani. Çfarë po thua kështu? Zoti më tha se zemra e Saulit ka ndryshuar. Dhe ai ka patur një vegim. Ai pret që unë të shkoj. Por, kjo është e pamundur. Asnjë njeri aq i keq nuk mund të ndryshojë kështu tak fak. Asnjë gjë nuk është e pamundur me Zotin. A ka njeri aty? Saul, Zoti Jezus që të është shfaqur në rrugën tënde, më ka dërguar tek ty që të shohësh përsëri dhe të mbushesh me frymën e shenjtë. Zoti më tha që ti do të vijë dhe do ta bëje këtë gjë. Po tani çfarë je duke pritur? Eja të pagëzohesh dhe të pastrohesh nga mëkatet e tua duke thirrur emrin e Zotit. Zemra ime ka ndryshuar. Më parë isha blasfemues, përndjekës dhe i dhunshëm, por Perëndia më dha mëshirën e tij, sepse unë nuk e njeha më parë atë, dhe këto gjëra i bëra nga padia. Ti ishe mes atyre njerëzve që vran Stefanin, mikun tim. Po, unë isha atje, dhe i nxita ata që po e vrisnin me gurë. Për fjalët e Stefanit, para se të vdiste, më kanë përndjekur gjatë gjithë kohës. O, Zot, fali ata për këtë që po bëjnë. Tani jam unë ai që po kërkoj falje nga të gjithë ata që kanë përndjekur. Të falë ty, Saul. A nuk është ky Sauli i Tarsit? Tani po na flet për Jezusin. Vitin e kaluar ai arrestoi familjen time në Jeruzalem. Mos ja vini veshin atij. Ai është mashtrues. Ju lutem, nuk po më kuptoni. Jezusi erdhi në botë për të shpëtuar mëkatarët, ndër të cilët un jam i pari. Por gjithsesi, për këtë arsye edhe un mëshirova që Jezu Krishti të tregonte më përpara në mua gjithë zemërgjërsinë për të qenë shembull për ata që do të besojnë në të. Për jetë të përjetëshme. Sa po pashë që po vinin ushtarët tek portat e qytetit, duan të kapin Saulin.
Duhet ikësht tani. Portat e qytetit po mbyllen. Ata do të kërkojnë shtëpi më shtëpi. Anania, unë kam një plan. Kush është me mua? Rojet po kërkojnë më shumë në anën perëndimore të qytetit. Shko dhe bëhu lajmëtar i madh për ju hebrejt, duke u shpallur fjalën e Zotit ton. A do t'jetë mirë ai? Unë besoj që Perëndia ka një detyrë shumë të veçantë për të. Përgatite zemrën tënde, Kaleb. Perëndia ka planet të mëdha edhe për ty kur të rritesh. Duhet t'jesh gati kur koha jote të vijë. Sa mirë që u kthyem në shtëpi përsëri. Chris, shiko, djali i laboratorit nuk është më në makinën e policisë. Duhet ja ketë mbathur kur ne nuk ishim. Ah, kemi ndjekur mjaftueshëm për një natë. Lëri ani policisë ta kërkoj atë. Chris, Joy. Oh, ja ku qen keni. Mami, djali që hyri pa leje, e po unë mendoj që duhet të vini një minutë lart. Mami, e kisha gabim që par. Pse? Për çfarë? Për gjërat që thash për të. Të gjithë meritojnë një mundësi tjetër. Unë besoj që mund ta fal, mami. Ashtu? Edhe ai sapo kërkoi nëse mund ta falnim. Ky është një fillim i mirë. Për çfarë fillimi po flet? E kam fjalën për ndonjë punë që asaj vet nuk e di që mund ta bëj. Chris Quantum. Ndonjëherë ti më befason jashtëzakonisht shumë, Orbir. Se ku mi gjen ca përgjigje të tilla? Demon, demon.